Immer positiv sein. So it's the second Science Week we organized here in the Vjoses catchment. The first one, you may recall, happened 2017, and the results were produced in a booklet on our scientific findings. And I'm happy to say that with this initiative, a couple of years ago, we were quite successful in stopping the immediate danger of hydropower dams in mbrojtje and Kalivač. So of course the threat is already there, but not immediate. Kjo është java e dytë që kemi një javë këtu që do të studiojmë problemet që kanë tek lumi I Vjosës. Vitin e kaluar kemi pasur një studim të cilin e kemi sintetizuar në këtë libër. Dhe një problem tjetër që kemi në këtë zonë, kemi edhe hidrocentralin e Kalivaçit, që sigurisht ky është një rrezik potencial dhe neve do të shohim se çfarë kemi mundësi të bëjmë me këtë çështje. So as already in 2017 we came with a large group of scientists, and I think altogether we have been here this week with 30 scientists from Albania, from Austria, from Germany, from Italy, are cooperating. And in terms of understanding large river systems, you need these large dams, because you have to start off with understanding the hydrology, how the river forms the valleys, how is the dynamics of this habitat change in the river, and what are the consequences, what are the ecological consequences in terms of how the river functions to maintain the water in a good and healthy state, but also what sort of the tremendous significance of the biodiversity. So you have, it's a unique fauna and flora. You have to you have to understand the uniqueness in order to save it. Dhe këto janë lumenj shumë unik. Këto duhet ta kemi në vëmendjen tonë të përhershme, sepse këto janë ata lumenj që janë të papërsëritshëm dhe janë të vetmit në Evropë që janë në këtë gjendje. Because if you plan, for example, hydropower dams without this background knowledge, this evidence which speaks for themselves, you destroy quite a lot. You destroy a lot, and you also destroy options for the future. So it's very, very important in all these cases really to get a good basic scientific understanding. Duke parë që këto lloj digash dëmtojnë shumë këto ekosisteme ose të gjithë lumenj, këto sillin një çrregullim të pandrejshëm në të ardhmen, kështu që këto janë probleme që sjellin diga dhe këto duhet që neve t'i evitojmë. So this is also then the value of this spot here. We are very happy that we could find a small field station as a nucleus for future research, because what we are doing is just an eye-opener. It's not the complete thing. We have to continue and study, and this place is a very vital one because it's sort of central in the understanding the river system. Si kjo qendra këtu, kjo është një nukleus që do të shërbej për të mbrojtur një nga ekosistemet, domethënë një nukleus ose një qendër që do të studiojë për të mos I prishur këto ekosisteme që janë unike në këto vende siç është edhe lumi I Vjosës. So what we have done this week is not study the Vjoses itself,
but study Shkencetaret and mbrojtje, and we found the situation in very, very good natural conditions, very valuable, a lot of biodiversity, rich in biodiversity and so on. So the main message which have to be conveyed here, not only save the Vjoses main stem, but of course, for example, in the framework of a national park, you have to include these major sidearms tributaries. It's if you destroy these tributaries, it's like when you cut off the branches of a main tree, you kill the tree. So you have to save the whole system, and we hope that we are successful in bringing the whole river system in a form of a national park, which takes years to come, but these are very, very significant stepping stones to it. Deri tani ne nuk kemi studiuar Vjosën, kemi studiuar Shkencetaren edhe Bënçën, por këto janë disa degë që janë shumë të rëndësishme për mirëmbajtjen e gjithë këtij ekosistemi, dhe nëse prishet një prej tyre, atëherë gjithë ekosistemi rënohet, kështu që duhet që të gjithë pjesën neve ta mbrojmë, që të kemi mundësi që të mbrojmë gjithë ekosistemin, gjithashtu edhe pjesën kryesore që është lumi I Vjosës, që është një nga lumenjt unik deri tani. So of course we have the cooperation with our Albanian colleagues, and therefore I would like to hand over to Aleko Mio from the University of Tirana, who is our counterpart. And Aleko, please. Patjetër ne kemi bashkëpunim edhe me kolegët tanë shqiptar. Tani ftoj zonin Aleko Mio, që është një nga bashkëpunuesit tanë në Shqipëri. Ne jemi një vend që dallohemi për vlera natyrore, dallohemi për biodiversitet të lartë. Dhe nga ana tjetër ne jemi një vend që jemi në stadin ku zhvillimi kërkon të ecë sa më vrullshëm që të jetë e mundur për të rritur nivelin e mirëqenies në vend, dhe kjo jo gjithmonë është në përputhje me mbrojtjen e natyrës, me mbrojtjen e biodiversitetit, me mbrojtjen e vlerave të veçanta të cilat na bëjnë ne të veçantë si vend. Kjo ishte arsyeja që ne u gjendëm në të njëjtën front bashkë me kolegët tanë austriak, me interesin e tyre për mbrojtjen e lumit Vjos, I cili është një nga lumenjtë e rrallë të gjithë Europës, jo të Shqipërisë. Dhe kjo është arsyeja që ne në vite kemi punuar së bashku për të përcaktuar vlerat natyrore, vlerat biologjike të lumit të Vjosës, në mënyrë të tillë që të kemi mundësi të argumentojmë me vendimarrjen, me investitorët, se çfarë humbasim kur ne investojmë në mënyrë të gjerë për hece ose për investime të tjera që gjithnjë ndikojnë në mjedis. Por lumi Vjosës pa degët e tij do ishte një ekosistem I gjymtuar, mbrojtje e cilit do ishte pamundur nëse nuk do mbroheshin edhe degët kryesore të tij, që kanë vlera natyrore po aq të veçanta siç është lumi Shkencetës, lumi Bënçës, do thosha lumi Kardhiqit, që janë lumenj me vlera të rralla jo vetëm në vetvete si lumenj, por edhe për vetë Vjosën. Kështu që kjo është arsyeja që ne së bashku në një grupim kaq të madh ndërkombëtar, asnjëherë s'ka parë Vjosa kaq ekspert të fushave të ndryshme, të vendeve të ndryshme, në një punë intensive e cila pjesërisht është bërë në terren, por pjesërisht do vazhdojnë në laboratoret përkatëse tona në Tiranë, në Vjenë, në Itali, për evidentimin e vlerave të veçanta të biodiversitetit, të gjeomorfologjisë e tjerë.
Dhe për fat keq janë plane ndërtimi hecesh edhe në Shushic, edhe në Pënç, edhe në Kardhiq, kështu që i gjithë pellgu është ende në presionin e ndërtimit dhe me siguri nëse kjo do të realizohet do ketë pasoja për gjithë këto degë lumore edhe për vetë Vjosën. Por gjithsesi lumi është në rrezik, i gjithë baseni, pra gjithë sistemi i Vjosës është në rrezik nga hidrocentralet. Lumi i Vjosës së bashku me degët e saj është në kërcënimin konstant të kontratave shumë afatgjata të hidrocentraleve. Jo vetëm projektet madhore që janë në Vjosë, por edhe në degët e Shushicës dhe Pënçës ka disa kontrata tashmë të lidhura që priten nga momenti në moment të fillojnë zbatimin. Meqense dëgjuam edhe nga profesorët këtu që gjithë baseni është një sistem. Nuk ka kuptim të mbrohet vetëm rryma kryesore, po themi shtati kryesor i Vjosës, por edhe degët e saj si pjesë e një sistemi të vetëm. Mirë po, për të bërë një gjë të tillë, ne duhet bindim me autoritetet me të dhëna konkrete, shkencore, që vinë jo vetëm nga grumbullimi të dhënave që kemi pasur në kaluarën, por dhe dhëna të sotme, të freskëta dhe të parë në një mënyrë shkencore multidisiplinore. Sigurisht që ne deri në momentin kur të shpallet e gjithë Vjosa, pra me gjithë degët parë kombëtar, nuk do të ndjehemi ende të mbrojtur nga rreziku i hecave. Ne duhet patjetër që deri në atë moment të frenojmë me çdo lloj mjeti që kemi në dispozicion ndërtimin e këtyre hecave, deri në momentin pra të shpallet parë kombëtar. My name is Anton Drescher. I'm from University of Graz in Austria, and I'm vegetation ecologist. So I'm dealing with different habitat types along the Vjosa River. Unë jam Anton Gresha, jam nga Universiteti i Grazit në Austri, jam ekologjist i vegetacionit dhe kam ndërmarrë këto lloj studimesh në lumin e Vjosës. And I'm now the fourth time here in the Vjosa catchment, and I have now a very good impression of the Vjosa itself and the tributaries like Shushica and Benche. Jam këtu për herë të katërt dhe studioj në këtë projekt në lumin e Vjosës, por edhe në degët e tij Shushica dhe Bënça. And now I can make contributions and compare the habitat types here to similar habitat types in the Alps or south of the Alps. There, this type of vegetation of natural rivers is more or less completely extinct. Unë po studioj këto lloj vegetacionesh këtu në lumin e Vjosës dhe në degët e tij dhe po bëj ndryshimet që kanë këto lloj vegetacionesh këtu dhe të Alpeve dhe këto lloj vegetacionesh këtu janë shumë të veçanta, janë të papërsëritshme. Our rivers are since around 120 years completely channelized, so we have not these vegetation types with gravelly islands, pioneer vegetation, succession types to so this is like a natural laboratory for us. Ne po bëjmë ndryshimet e krahasimet që ndrodhin nga vegetacionet këtu dhe të degëve të Alpeve dhe këto lloj vegetacionesh janë shumë të veçanta, nuk i kemi parë ndonjëherë këto lloj vegetacionesh diku tjetër dhe kjo është e veçanta këtu. Si do ta përkufizonte eksperiencën për lumin Vjos dhe aq më tepër për gjithë përpjekjet e zërave, si të huaj ashtu edhe në rang vendi për kthimin e një parku kombëtar? How do you identify the work here in Vjosa and all these endeavors that we are doing to impose to the government that Vjosa become a national park? The problem is that if you have the rivers channelized or dammed, a restoration is more or less impossible because the natural system is lost. So you destroy your future. Në fakt, në qoftë se I kanalizoni ose ndërtohen diga në
lumenja, po dhe në degët e tij. Të gjitha këto prishin ekosistemin dhe këto e bëjnë të pamundur zhvillimin e tyre në të ardhmen ose dhe në konservimin e tyre. Mjafton. Faleminderit. Professors, because we would like to join them in this study and also to biodiversity or in the river, that what we have to lose if we do this kind of investments.